Tashmë unë do të shkoj në një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren Monada Mehmetaj për të marrë më tepër detaje pra sa i përket zgjedhjeve në Francë. Monada, të përshëndes. Ju përshëndes edhe unë nga Franca. Ndërkohë që kemi lajme shumë interesante, janë projeksionet e fundit. Monada, të cilat përpara se të të pyes dhe përpara se të diskutojmë pikërisht sa i përket zgjedhjeve në Francë, unë doja të të pyesja fillimisht nëse ka patur jehon vdekja e shkrimtarit Ismail Kadere në Francë. Me sa di unë, basë është herët, nuk kam lexuar ndonjë lajm të cilat i përket akademisë franceze e cila duhet të jap lajmin. Mm-hmm. Do të shikojmë në vazhdim, pasi mendoj se është pak sa herët, mbase janë duke bërë ata diçka, sepse Ismail Kadare nuk mund të kaloj pa u vënë re, është antarja akademisë franceze. Ndërkohë shkrimtar të tjerë të akademisë franceze kanë patur jo vetëm marrëdhënie pune, po kanë pasur dhe relacione miqësore pikërisht me shkrimtarin tonë Kadere. Prandaj mendoj që do të ketë një prononcim nga Akademia Franceze në Paris. E qartë, Monada. Tani do doja të diskutonin pra sa i përket pikërisht të zgjedhjeve në Francë. Fillimisht a pritet ai rezultat dhe çfarë do të thotë për Macronin? Unë dua të them që në krahasim me zgjedhjet e 9 qershorit për Parlamentin Europian, mbase rezultati i këtyre zgjedhjeve për Macronin nuk është i kënaqshëm, pasi është tek afër 22%, por dua të themi nga 14% që ishte më datën 9 qershor, kemi një ngritje. Mbase pritej edhe më keq që të shkonte nën 14%, ndërkohë kemi një ngritje deri në 22%, ndërkohë që Partia e Tubimit Kombëtar është afërsisht 32%, do t'i them shifrat pak a shumë të rrumbullakosura, dhe shohim që Fronti i Ri Popullor është i renditur i dyti para partisë së Macronit me 28% të rezultatit të votave. Ndërkohë që mund të themi që partia e Macronit ka qenë e presuar nga partia nga koalicioni i Frontit të Ri Popullor, gjithashtu ka qenë e presuar edhe nga partia e Tubimit Kombëtar. Megjithatë, ky është një realitet konkret i Francës në këto momente, pavarësisht koalicioneve dhe rezultateve të datës së 7 korrikut të zgjedhjeve të raundit të dytë. Ndërkohë që Tubimi Kombëtar ka marrë 38 afro 39 deputet, të cilët janë të konfirmuar tashmë, shohim që kemi një projekcion të figurave kryesore publike në politikë, siç është për shembull Kryeministri Gabriel Attal, a i ka marrë 44% të votat, ishë Kryeministria Elizabeth Borne, ka marrë 28% të votave, Kryeministri Gabriel Attal ka marrë një shumicë të konsiderueshme, mbasë është a i që ka konfirmuar pikërisht veten dhe nuk ka dalë në fushat me një dakordësi të madhe me Macronin, ndërkohë që Elizabeth Borne ka marrë 28%, në këtë moment mbase aludohet që Emmanuel Macron po paguan pikërisht të gjitha pak njësit që kanë qënë në kohën e kryeministres Elizabeth Borne për zgjedhjen e ti. Kemi ministrin e brëndshëm Gerald Darmanin, i cili ka marrë 36% të votave. Kemi gjithashtu ministrin e jashtëm Stefan Sejourné, ai është klasifikuar mjaft mirë me 46% të votave. Kemi ish presidentin François Hollande me 37% të votave, ndërkohë që kemi Marine Le Pen 58.4% të votave të mbledhura, motra e saj Maria Caroline ka 39% të votave, Eric Ciotti, i cili pati probleme për sa i përket koalicionit me Tubimin Kombëtar, ka marrë 41% të votave. Pra kjo është një tabelë shkurtuar e gjithë figurave politike se si janë votuar ata në ditën e zgjedhjeve të 30 qershorit. Ndërkohë që shohim që
pse partia e Macronit ndodhet në këtë situatë, edhe pse ka një rritje në krahasim me zgjedhjet parlamentare të nënqershorit, shohim që, siç e thashë edhe më përpara, mbase gjithë paknajsit, sidomos qeveria Elizabeth Bornit krijoi për reformën e pensioneve, rritjen e moshës së reformeve së pensioneve, mbase janë duke u paguar tani më, dhe ndërkohë shohim që ka paknajsi të votuesve të cilët nuk kanë qenë dakord me personalizimin e pushtetit të Macronit gjatë gjithë kësaj kohe dhe për të gjitha shpenzimet publike që ai ka bërë deri tani më. Mënada, ka një pa. Lëvizje, mendohet të ketë një lëvizje, deputetët të cilët janë renditur të tretët në listë mund të tërhiqen për t'i dhënë prioritet pikërisht deputetëve të para listës, do me thonë që i para prinë në listë. Këtu është një lëvizje me aftje zgjuar që mos kemi shpërndarje të votave. Mendohet që mund të ketë edhe një fitore të frontit të ri popullor në raundin e dytë me 7 korrik, pasi surprizat gjithmonë tek ky koalicion nuk ka munguar. Po të lutem. Po, do doja të të pyesja nëse është përfundimtare, po them, apo do duhet të presim raundin e dytë që qeverinë e formon Le Pen? Jo, nuk është përfundimtare. Sa cilësova që fronti popullor mund të na ofroj surpriza, diferenca nuk është e lartë, ndërkohë që pritshim, po të kemi parasysh grafikun, prisnim që partia e Macronit të ishte 9-14%, ndërkohë që është rritur në 20-21%, 22%, afërsisht dhe me thënë kjo është përqindja në, që është dhënë paka shumë mbrëm, kemi, do të kemi surpriza, do të kemi dhe koalicione, a do të atë bile mbandje kemi edhe shqetësimin e Gjermanisë, politikanëve gjermanë, të cilët po e ndjekin shumë nga afër politikën e Francës dhe politikën e fqinjve të tyre, sepse është vetëm lumi rinj që i ndan këto dy shtete, njëri është në njërin krah dhe tjetri shtet është në krahun tjetër. Kemi prononcime të politikanëve të Gjermanisë, ata sugjerojnë koalicionet, por bashkëtesa në koalicione, si pas eksperiencës gjermane, është shumë e vështirë. Cila është marrëdhënia, Monada, me Le Pen, me kryeministrin e dizenjuar Bardella? Marrëdhënia është përtej politikës, është edhe miqësore, ka aludime që një kryeministër i arsëshëm i ri si Bardella në moshën 28 vjeçare nuk mund ta përballojë ngarkesën e të qenë kryeministër i Francës, ka plot teza të tilla, ndërkohë që Bardella ka ftuar në një debat publik Jean-Luc Mélenchon, i cili është një nga udhëheqësit e koalicionit të Frontit të Ri Popullor, pritet që ky debat të zhvillohet në ditët e ardhshme, ndërkohë që Bardella ka hedhur teza, mbrëm ka ndodhur diçka shumë interesante, të gjithë stafet elektorale kanë qenë në punë dhe kanë studiuar të gjithë intervistat e figurave kryesore politike në Francë, duke u kapur mas fjalive që kanë përmbajtje politike, ndërkohë që vetë Bardella i ka drejtuar një letër francezëve dhe ka akuzuar koalicionin e majt që shkel të drejtën e pronës private dhe është bashkëpunëtore me të gjitha ata që sfidojnë kulturën franceze. Ju pak më herët theksuat, Monada, që do duhet presim surpriza sa i përket raundit të dytë apo jo. Po cilat nga partitë po them mund t'i ofroj këto surpriza sipas këndvështrimit tuaj? Me gjithë të material që është dhënë këto ditë në media, pritet që surpriza të jetë nga republikanët, pritet cili do të jetë
mbase republikanët me kë do të bëjnë koalicion, ndërkohë që Bardella ka qenë kategorik, ka qenë kategorik që në rast se nuk, do me thënë partia e tubimit kumtar, nuk do të fitoj shumicën, unë nuk do të jemë kryeministër i Francës. Me gjitha të, për mua është e gabuar, sepse nuk... Në thonjza nuk mund të shantazhosh votuesit. Votuesit dalin vetë në votim dhe gjykojnë vetë atë votën ku ata e hedhin e japim. Ndërkohë që ka shumë faktor të tjerë, për shembull në rast se partia e tubimit kombëtar e ka të shpallur kryeministrin, pra të gjithë francezët votojnë dhe për kryeministrin, partia e Frontit të Ri Popullor nuk e ka deklaruar kryeministrin dhe ka rënë një marrëveshje që emrin e kryeministrit do ta propozojë pikërisht partia e cila ka marrë shumicën më të madhe në vota në koalicion. Kjo është, domethënë, ajo figura që ndodhi. Megjithatë, po të shikojmë, është një përqindje 32%, po të shikojmë e Partisë së Tubimit Kombëtar që ka fituar shumicën. Dhe pyetja ime është, a ka më kjo parti fuqi për një elektorat për datën 7 korrik apo shkon deri tek 32%? Kjo mbetet për të parë, domethënë a ka më votues të cilët janë të dyzuar, mund të ndrojnë mendim gjatë kësaj jave, ndërkohë që Gabriel Attal në intervistën që dha mbrëm bëri një hap shumë të rëndësishëm. Për këto, siguria e papunësisë për popullin francez është shumë e rëndësishme dhe ai i shpalli për një herë pezullimin e kësaj reforme, Po. Pak monada dhe ju vetë teksuat pak qastër me herë që pjesëmarrja në votime ka qenë shumë e lartë apo jo? Çfarë solli pikërisht të kjo pjesëmarrje kaq e lartë e votuesve? Po pse ka qenë kaq e lartë? Dua të them që ka qenë kaq e lartë sepse edhe partia e Macronit, e cila është sulmuar nga gjitha anët, sepse është një parti në pushtet, është një parti se cilën e ka konsumuar pushteti, bërë një gjë shumë të mirë, arriti të nxjerrë një përqindje shumë të madhe të francezëve në votim. Kjo është thelbi i gjithë asaj që do të që quhet pati dinamik. Politika këtu ka një dinamik shumë të madhe, është e përditshme, është e politike çdo momenti, dhe kjo përqindje e votuesve ishte shumë e kënaqshme, rol luajtën edhe prokurat elektorale, pasi me kohën pushimet në Francë për weekende janë shumë të rëndësishme, atëherë të gjithë ata që nuk ishin pranë qendrave të votimit, pra në vendbanimet e tyre, lëshuan prokura elektorale, dhe kjo të krijoi një pjesëmarrje shumë të madhe të votuesve në këto zgjedhje. E qartë, Monada, të falenderoj shumë për këtë intervistë dhe për gjitha detajet që ndave me ne. Faleminderit edhe juve.